Mbledhja e konferencës së kryetarëve u zhvillua në një atmosferë të tensionuar, ku kërkesat e opozitës për programin e qeverisë dhe për genocidin serb në Kosovë u refuzuan. Mazhoranca argumentoi se ato binin ndesh me rregulloren e kuvendit dhe vetëm pas riformulimit të një çështjeje të vetme mund të kenë dakordësinë e shumicës. Rregullorja e Kuvendit përcakton që mocioni me debat thirret për një çështje të veçantë. Dhe jemi gjendur para një kërkese që kishte 6 grup çështje. Dhe i kam kërkuar, domethënë i kam kërkuar që ta sjellin në përputhje me rregulloren. Kreu i grupit demokrat Gazmend Bardhi e konsideron këtë një tentativë për të bërë kuvendin memec. Edhe pse kërkesa e opozitës është tërësisht në përputhje me rregulloren, mazhoranca doli edhe një herë zbuluar që nuk dëshiron debat parlamentar. Sot dolën zbuluar edhe pse nuk lejuan debatin parlamentar në seancën e datës 18 shtator, ku programi i qeverisë dhe përbërja e Këshillit të Ministrave kaloi në votim pa debat. Sot u rrëzua edhe alibia e trashë që opozita nuk dëshironte debat, se prishi seancën, sepse vota e sotme në konferencën e kryetarëve dëshmuan qartë se kush janë ata që i ikin debatit parlamentar. Kush e don kuvendin e Shqipërisë që të jetë memec, të mos diskutojë, të mos debatojë, të mos analizojë. Është e paimagjinueshme për çdo parlament funksional në çdo vend demokratik që qeveria, pra shumica, t'i ikë debatit për prioritetet e qeverisë. Në të njëjtën linjë, kreu i grupit parlamentar të Partisë së Lirisë Tedi Blushi akuzoi mazhorancën për shkelje të parimeve kushtetuese. Ai theksoi se refuzimi për të pranuar mocionin lidhet me frikën e qeverisë nga aferat që e rëndojnë dhe që sipas tij do të ekspozohen përmes debatit parlamentar.